mblidhe të njëjtën në parlamentin e Maqedonisë sipas Ali Ahmetit. Çfarë marrveshje do t'i paraprij hyrjes në kuvend? Kush duhet të marrë situatën në dorë për të hapur parlamentin për debat? Pse dyshon lideri i BDI-s në sinqeritetin e presidentit të shtetit se ai do të zgjidhë krizën politike? Apo rrëshqet kriza politike në krizë ndëretnike? Ku po e çon ujin lëvizja Besa sipas Ahmetit dhe pse po i akuzon për shkelje të fjalës së dhënë? Klik Plus, sonte 21:30, intervistë me zotri Ali Ahmetin, kryetari i BDI-s, dhënë për Radio Televizionin 21, e cila do të transmetohet edhe në Televizionin 21.